Konvikti shkollës Prenke Jakova ka hapur dyert për regjistrime. Drejtori I këtij institucioni Ervin Gjeni thotë se këtë vit regjistrimet janë të ulta, por pranohen edhe pas nisjes së vitit shkollor, duke u dhënë mundësi gjimnazistëve. Ambientet janë të gjitha gati, është bërë dezinfektimi, dezinsektimi, çdo gjë për me një fillim të marrë të vitit të ri shkollor. Normalisht Bashkia Shkodër ka bërë edhe investimet e saja për konviktin, për pritjen e nxënësve që të vinë. Kemi pasur goxha investime si mjet, e shpresim të vinë nxënësit dhe të akomodohen në vëmët e tyre. Regjistrimet krasimisht me vjet janë më pak, por presim sepse përveç specifikën konvikti regjistron edhe në ditë pasi fillon në shkolla. Ndoshta dhe kjo bllokimi I fillimit vit, Ndoshta dhe për faktin se u shtyr shkolla, kanë preferuar që mos vinë të regjistrohen deri në momentin që të kenë një lajm për final për regjistrimin e tyre. Gjithë këtyre javëve janë bërë disa rekonstruksione të pjesshme. Të rinjve do u ofrohet fjetje nga dy persona në dhomë si dhe ushqim. Nxënësve u ofrohet akomodimi, shërbimi hotelier dhe ju ofrohet gjithashtu edhe ushqimi. Përsa I përket bursave, me vendimet e qeverisë janë të përcaktuar degët që fitojnë a priori bursat, janë orientimi pyje, minjera, këto janë orientimet që mekanike që përfitojnë bursë automatikisht. Nërsa, pjesa tjetër përfitojnë bursë si pas kushteve ekonomike, pra janë bursat ekonomike. Në vitin e parë, deri më tani janë të regjistruar vetëm 7 nxënës, ndërsa kapaciteti konviktit është deri në 100 persona.